Festat e fundvitit bashkojnë familjare të afër, të cilët dëshirojnë të kalojnë me njëri tjetrin këto festa. Nata e ndërrimit të viteve shënon festën e madhe që organizojnë qytetarët për t'i dhënë lamtë të mirën vitit të vjetër e për t'i uruar mirëseardhjen vitit të ri. Po nën shoqërinë e kujt e festuan natën e vitit të ri qytetarët Tusak. Ke shtëpia vajzës. Atje u kënaqa. Natën e vitit të ri e kaluam në shtëpi, si gjithmonë sepse ndodhi një fatkeqësi. Ai që punon e kalon mirë, ai që punon s'ka me hong. Me kë e kaluat juve? Me gocët, me farefisin të, me nipët e mi. Me familje. Me gocët, me grun. Mirë. Me gjitha të, nuk munguan as qytetar të moshës së tretë që thanë se vitin e ri e kam pritur vetëm. Me fish. Me fit. Me fit tjetër. Në shpi me familjen. Jemi dy të moshuar vetëm. Fëmijët kemi larkë. Vetëm ne të dy. Vetëm. Sepse jam vetëm. Nuk jeni të afërm, fëmijë, familjar? Pavarësisht se ky vit u prit në Durrës me një atmosferë të ngrohtë festive, me spektakël fishekzjarrësh e koncerte, pa orë policore, qytetarët zgjodhën ta festojnë vetëm me pjesëtarët e familjes. Fali.